Dhe në pjesën e tretë programit i rikthehemi sërish koronavirusit. Jo thjesht për situatën në Shqipëri, ku sot janë regjistruar shumë pak raste dhe qeveria ka ndërmarrë disa masa të tjera lehtësuese, përfshirë rikthimin në shkollë të themi të disa viteve, plus edhe mundësinë e rinisjes së fluturimeve, të disa fluturimeve në datën 11 maj, datë ku gjithashtu do të ketë lehtësime të tjera për parukerit, për berberët, për taksit, dhe ndoshta, nëse shifrat vazhdojnë kështu, mund të ketë dhe një rishikim pra përhapje të kushtëzuar të bareve dhe të restoranteve. Por do doja të flisim pak tani për virusin. Sa e njohim ne virusin tashmë kur kanë kaluar saktësisht 4 muaj nga shfaqja e tij zyrtare, të paktën në 31 dhjetorin e vitit 2019, pra në Wuhan të Kinës. Sot, kur për herë të parë edhe bursat amerikane kanë regjistruar rritje pozitive. Pse? Pasi për herë të parë duket që një medikament i quajtur remdesivir, i cili është përdorur që në ditët e para nga disa spitale amerikane testimi, duket se po jep rezultate. Si po shkurton kohën e shërimit në vetëm 5 ditë edhe nga gjendja e rëndë, pra ka nxjerr shumicën e pacientëve nga intubimi dhe i ka shëruar ata, e ka shkurtuar pra kohën e shërimit vetëm në 5 ditë dhe nga ana tjetër ka ulur dhe nivelin e vdekshmërisë. Doktor Fauci, pra krye epidemiologu amerikan, dje u shpreh me optimizëm, por tha me kujdes duhet presim nëse ulja e vdekshmërisë do të jetë dhe më e madhe për të shpallur suksesin. Pse? Sepse ka një debat i cili vazhdon prej 4 muajsh, pra duhet të gjejmë një vaksinë apo duhet të gjejmë një kurë. Nëse kjo kurë do të jetë ilaçi kundër koronavirusit, sigurisht atëherë bota do të shpëtojë. Disa firma farmaceutike kanë prodhuar deri tani 2 deri në 3 milion, pra kanë riskuar duke prodhuar 2 deri në 3 milion tableta të tilla, të cilat mund të jenë shpëtimi i botës nga kjo pandemi e cila e kapi atë të papërgatitur, atë dhe sidomos shkencën botërore. Unë do doja tani të lidhesha drejt për drejt me një person të njohur publik, kemi njohur si zëvendësministre të brendshme, si deputete aktualisht në Kuvendin e Shqipërisë. Por ajo ka një CV të pasur, është doktore e shkencave, është diplomuar në biologji në Tiranë, por është doktore e shkencave që nga nëntore vitit 2008 nga Universiteti Worcester në Coventry në Mbretërinë e Bashkuar, pra në Britaninë e Madhe. Uroj mirëseardhje në program zonës Elona Gjebrea. Mbrëmjen Elona, faleminderit që mos sonte. Mbrëmjen zoti Balla, faleminderit për ftesën. Që në fakt po të pyes për gjëra që lidhen me profesionin tënd të origjinës, ku ke investuar edhe vetë nga pikpamja akademike. Atëherë do doja tani nisem me këtë lajm i cili në fakt ka tronditur më në fund pozitivisht botën, pikërisht për remdesivirin, pra këtë ilaç i cili është testuar që në ditë e para që janë shtruar pacientë e parë në Shtetet e Bashkuara dhe duket, derisa e thot dhe doktor Fauci, pra që është një person shumë skeptik, shumë i kujdesshëm, shumë skrupuloz, thot që ndoshta mund të jemi pranë një ilaçi. Po ndërkohë mbrëm CNN kam ndjekur një speciale gjatë me të gjithë mjekët që e kanë aplikuar këtë prej disa muajsh në disa prej spitaleve universitare më të njohura të Shteteve të Bashkuara dhe të gjithë flisnin me optimizëm që ndoshta kjo është kura, pra ky është ilaçi, pra që nuk duhet të presim deri në temi zbulimin e vaksinës. E ndani dhe ju të njëjtin temi optimizëm të kujdesshëm? Unë fakt maq se kam lexuar edhe në gjithë revistat dhe studimet e fundit shkencore që janë bërë sidomos të këtyre ditëve të fundit, ndaj atë që edhe ju thatë, pra që ky ilaç është shumë mjek janë shumë entuziast, në fakt është përdorur për sa i përket trajtimit të ebolës, nga studimet e fundit që sapo kanë dalë. Për ebolën thonë që nuk ka dhënë rezultat të madh. Po përsëri edhe aty është përdorur dhe është një mjekim, aq sa kam lexuar, është antiviral. Bazohet të disa mekanizma të cilat janë të ngjashme edhe me mekanizmin se si funksionon SARS-CoV-2 në organizmin tonë. Dhe në fakt, aq sa kam lexuar, ka ul pra domethënë vdekshmërinë me 31%, edhe koha e shërimit është më e shkurtër. 5 ditë, po ndiqja një intervistën me një pacient mbrëm CNN, i cili kishte shkuar
themi në gratë fundit për jetën, rreth 55, 54, 55 vjeçar, dhe kishte shkuar pra pothuajse drejt intubimit që në fillim, dhe menjëherë pas 24 orëve të para ishin hequr tubat, kishte filluar teste të merrte frym me dhimbje në gjoks, pas 48 orëve ishte pothuajse shëruar dhe 2 ditë tjera më tepër kishte qenë konvalescencë për të parë se si do shkonte situata. Ditën e 5 kishte dalë nga spitali. Po pra, është në fakt ka disa, domethënë ato marrin një kështu kohë mesatare dhe më sa kam lexuar, pra është nga 15 në 11 ditë. Ju thoni këtë lajmin, patjetër, po ka nevojë për akoma mbledhjen e më shumë të dhënave. Dhe në fakt dëshiroj të theksoj që është lajm i mirë që dhe Shqipëria është futur në këtë grupin e vendeve që do të japin të drejtën, pra BSH-ja të trajtojë pacient sigurisht kundrejt protokolleve që njihen standarde dhe të rregullta, që dhe me aq sa lexova edhe remdesiviri është në protokollin e mjekimeve që do të përdoren në Shqipëri, bazuar edhe te ky studimi pra apo marrëveshja ku Shqipëria është pjesë në këtë marrëveshje. Në fakt ka pas një keq kuptim sepse është menduar që sikurse do të përdoret Shqipëria për provën ndaj vaksinës, por në fakt bëhet fjalë për një grup mjekimesh dhe një nga këto është remdesiviri. Po, në fakt të thoya që për një person në gjendje dëshpëruar shëndetësore, le të themi përdorimi i remdesivirit do të ishte themi një shpresë shumë e madhe, apo në momentin që ti shkon i rënduar, ne të gjithë e dimë që themi koeficienti i shpëtimit kur ti intubosh apo Elona Gjebrea është shumë i ulët relativisht. Në rastin më të mirë është midis 20, 30, 40%, po ndërkohë në shumë vende të tjera, për fat keq, përfshirë dhe Shqipërinë, ky koeficienti i fatalitetit është shumë i lartë. Pasi ajo është, gjithë dinë që ajo është një gambling, është një bixhoz kur ti futesh në intubim. Po, gjithsesi janë mjekët ato që mund t'japin ndoshta informacione më të sakta në lidhje me këtë dhe protokollet dhe çfarë ato do të zbatojnë në vijim. Por aq sa edhe gjithë infeksionistët kanë deklaruar, ne jemi edhe tani në këtë momente duke përdorur të gjitha ato mjekime që përdoren dhe në vendet e tjera. Dhe Shqipëria pra nuk ka përfshirë dhe remdesivirin, pra përfshirë dhe këtë ilaç? Nuk kam informacione në fakt, ndoshta duhet saktësuar me mjekët e spitalit infektiv, por di që ata i kanë të gjitha këto, besoj që ndoshta në mos nuk e kanë, patjetër që e kanë të porositur. Dhe mendoj që duhet investuar shumë në këtë drejtim, sepse vaksina, sikurse është thënë në mënyrë të vazhdueshme, do kohën e vet dhe nuk është diçka që mund të bëhet në një kohë të shkurtër, kërkon disa faza që duhet kaloj, edhe testimi një vaksine. Se lidhet edhe me stinët, apo duhet provuar në disa stinë, apo prandaj thuhet 12 deri në 18 muaj. 4 faza që janë protokollet të cilat nuk tolerohet në momentin që një vaksinë, me aq sa është thënë, një vaksinë duhet të çertifikohet, kështu që patjetër edhe mendoj që mbështetja më e madhe dhe gjithë investimi që po bëhet tani është edhe me kura të cilat do të na ndihmojnë deri në momentin e pasjes së kësaj vaksine. Dhe prandaj janë lajme të mira këto që ne dëgjojmë me efikasitete që ndodhin në mjekime të ndryshme në vende të ndryshme. Gjithsesi, ky është një virus që ka shumë të papritura, reagon jo gjithmonë njësoj në gjitha dhe sipas edhe disa veçorive që ne kemi parë dhe të popullatës, kështu që përsëri ka nevojë akoma për hulumtime të mëtejshme dhe jam e bindur që aq shpejt sa ne po marrim informacione, patjetër që do të kemi një kombinim trajnimesh të paktën deri në vjesh në momentin që mendohet që do të ketë dhe një valë të dytë të kësaj sëmundje. Jo, Elona, desha të pyesja pak pikërisht për këtë frikën ankthin që na ka kapur nga frika e infektimit me koronavirus. Ju thoni që ky është një virus i panjohur dhe keni drejt, pasi është SARS, por është ndryshe, pra është faktin që ky është rezistenci si virus, pra reziston në aerosol, pra nuk ka nevojë ndoshta vetëm me anë të stërpiklave, po thjesht fakti që ne flasim, që ne marrim frym në një vend, ne mund ta përhapim ato. Remdesiviri thuhet që pikërisht është i mirë edhe për këtë, sepse ul numrin
temi e virusit, e sasinë e virusit në rrugët frymarrëse, pra në hund dhe në gojë, pra mund të jetë i mirë dhe si parandalus për përhapjen e tij. Megjithatë, kisha zonjën Tomine në program dhe ajo tha diçka lidhur me faktin që temi temperaturat e ngrohta, rritja e lagështirës mund t'ja uli dhe do t'ja uli temi virulencën këtij patogjeni. Në fakt, po të shikosh edhe në Shtetet e Bashkuara, New Yorku është më i goditur edhe për faktin se varet shumë nga transporti publik, nga metroja, ku njerëzit ju keni qenë besoj, gjithë ata që kanë qenë e dinë vende si Londra, si Parisi, si New Yorku, ku njerëzit ngjeshen me njëri tjetrin në oraret e pikut, sigurisht kjo e bën shumë të kollaj të përhapshme këtë virus. Po ndërkohë, vende si Kalifornia apo si Florida, të cilat kanë ndjekur dy protokolle të ndryshme, Kalifornia është mbyllur e para në Shtetet e Bashkuara, pra masa çtënguese ka patur e para. Florida është e fundit dhe vazhdon të jetë shumë e lehtësuar në masat e saj shtrënguese. Megjithatë, të dyja këto vende të dyja këto shtete amerikane janë në breg të oqeanit, janë në ndikimin e rrymave të ngrohta të oqeaneve, të paqësorit dhe të Atlantikut, kanë vende me lagështirë të lartë dhe duket që kanë një numër shumë të pakët vdekësh dhe infektimesh. A janë këto prova që ky virus, pavarësisht se është ndryshe nga të tjerët, në fund fare temi do t'i dorëzohet disa parametrave klimatik? Unë në fakt dua të besoj, sikur se dhe ju thatë, duke qenë edhe aerobiologe, i kam studiuar në fakt më shumë këto mikroorganizmat që qëndrojnë në atmosferë dhe që shkaktojnë, në rastin tim jam marrë më shumë me pjesën e alergjisë, pra polenet dhe sporët fungine, të cilat janë në gjendje t'japin alergji, që sigurisht janë dhe më të mëdha në numër se sa viruset, edhe të dukshme me një mikroskop, dhe kështu që në identifikimin e bëjnë edhe më të qartë. Në rastin e viruseve, përsëri dua të besoj në atë konceptin që ekziston për sa i përket virusit dhe gjithë në aerosol, pra në depozitimin në atmosferë, atë dëmtimin edhe shfuqizimin e tij në momentin që ka disa faktorë, sikurse është temperatura, lagështia. Pra, dua të besoj që edhe ky virus në këtë drejtim nuk do të bëj përjashtim për sa i përket principeve bazë, se si këto pjesa qëndrojnë në atmosferë dhe se si forcat e gravitetit dhe gjithë teoritë që drejtojnë mënyrën se si këto pjesa qarkullojnë dhe depozitohen në ajër dhe në tokë, do të ndodhi. Kështu që unë mendoj që do të ketë patjetër një ulje të ngarkesës virusale të këtij, pra të virusit në periudhën e verës dhe e kanë konfirmuar në fakt edhe me sa kemi dëgjuar edhe nga doktor Pauçi që u thatë, Fauci edhe disa ekspertë të tjerë që temperatura e lartë dhe rritja e lagështirës nuk janë të favorshme për virusin dhe në këtë mënyrë janë të favorshme pra për ne që të mos kemi një ngarkesë virusale që depozitohet në ajër apo dhe në ambiente të caktuara. Ka në fakt disa informacione të cilat ka nevojë që të sqarohen, atë përsa i përket për shembull ambienteve të brendshme dhe në fakt kujdesi më i madh është tek ambientet e brendshme ku ndodhen mjekët, infermierët që punojnë, mënyra se si qarkullon ajri, gjithë ato rregulla që duhen patur parasysh dhe që patjetër ata i kanë. Sigurisht edhe ne duhet jemi të kujdesshëm me gjithë ato masa të cilat janë përsëritur në mënyrë të vazhdueshme dhe që ne duhemi të mësohemi për një kohë të gjatë me këto masa, qoftë në ambientet jashtë, qoftë në ambientet brenda shtëpisë. Por për ta përfunduar, me aq sa kemi parë, virusi do të ulet dhe do të ketë një ulje, pra një zbutje të tij gjatë verës, për të parë pastaj një rikthim i cili përsëri ngelet për të parë gjatë vjeshtës. Gjithsesi, virusi edhe ky bën pjesë në grupin e koronavirusëve dhe nuk do të bëj ciklin e vet, kështu që në këtë drejtim ne nuk duhet kemi zhgënjime, prandaj dhe duhet i marrim seriozisht gjitha masat dhe çfarë thuhet, qoftë edhe nga qeveria apo dhe çfarë në mënyrë të përsëritur bëhet, duke ju falendëruar dhe ju si gazetar që bëni një punë të shkëlqyer dhe që në mënyrë të përditshme jepni informacione dhe ndihmoni për ndërgjegjësimin e popullatës për këtë sëmundje. Dhe besoj
shumë pak diferenca mund të ketë me asaj që dini ju dhe neve, pasi aq shumë është thënë, aq shumë jepet informacion sa për SARS-CoV-2 dhe COVID-19, sa që besoj që diferencat në njohurit për sa i përket kësaj sëmundje janë shumë të pakta. Në fakt, këtu keni drejt njerë bëhemi specialist nga halli, është ai debati nëse ti mëson më shumë sepse ke talent apo thjesht sepse bën orë mësimi më shumë. Ju e dini këtë debat, është debati i vjetër ky dhe më kujtohen zgjedhjet e vitit 2011 në fakt Elona Gjebrea kur u bëm specialist të kodit elektoral momentin që hapeshin dhe mbylleshin kutit në kërkim të votave në kutinë e gabuar, u bëm specialist nga halli dhe shikonim her pas here tek kalonim dhe avokatët mbrojtës të palëve. Megjithatë dalim pak te njohja. Sa i përket njohjes të situatave të tilla, le të themi ka një institucion botëror që s'paku e koordinon autoritetet në raste të tilla dhe është Organizata Botërore e Shëndetësisë. Me thënë vërtetën, pavarësisht fakteve që ti kur shikon presidentin Trump që mund ta përdorë për teze elektorale të tij në një mënyrë për të hedhur fajin dhe përgjegjësinë tek OBSH-ja, kur merr dhe analizon faktet e shikon që në shumicë rasteve ai nuk e ka gabim. OBSH-ja u duk sikur u kap minimalisht e papërgatitur, maksimalisht sikur tentoi të fshihte, jo të fshihte pandemin, se sa të fshihte origjinën e saj nga Kina dhe përgjegjësitë e autoriteteve kineze në situatën që ngjau. Pa folur pastaj për këtë ide, njerëzit tonin mbajnë maskat, pastaj mos i mbajnë maskat. Njerëzit tonin nuk ka nevojë për testime, pastaj testime. Pastaj thonin kjo është kurba dhe pastaj kurbat kuptoheshin dhe dolën në fund fare të gjitha gabim. A keni ju një opinion për këtë situatë në cilën gjendet OBSH-ja dhe po jo vetëm OBSH-ja, do thoja unë edhe shkenca botërore në përgjithësi Elona Gjebrea, e cila e kam thënë herë tjera në program, çmimi Nobel i mjekësisë apo për shkencën jepet çdo vit, po me thënë vërtetën vazhdojmë të referohemi penicilinës si zbulimi i madh i shekullit, një gjë që ka ndodhur 100 e ca vjet më parë, apo jo? Jo, në fakt është e vërtet, nuk është e kollajshme që të gjykohet kështu, po themi, thjesht në mënyrë fare ndoshta edhe të shkurtër për sa i përket Organizatës Botërore të Shëndetësisë, padyshim që ata kanë ekspertët më të mirë nga shumë shtete që punojnë aty, por nga ana tjetër bëhet fjalë edhe për një virus i cili erdhi në mënyrë të shpejtë, na gjeti të papërgatitur, shumë shtete nuk e morën seriozisht dhe në këtë mënyrë krijoi dhe një konfuzion. Por nga ana tjetër, kjo pati ato të këqijat e veta, ashtu sikur se pati disa të mira dhe avantazhe të cilat nuk e kemi patur, nuk ka patur mundësi bota të kishte në epidemitë e mëparshme. Në një kohë fare të shkurtër, gati për 2 javë, arriti që t'jepesh kodi gjenetik i virusit dhe përbërja pra gjenetike e virusit, dhe kjo nuk është një gjë e pakët, sepse ndihmoi çfarë vlerë ka kur protokollet Elona Gjebrea dhe për përgjetjen e një vaksine apo një kure nuk ndryshojnë. Pra në një farë mënyrë kur ne shikojmë që një virus sot në 2020-ën ecën shumë më shpejt, është shumë më agresiv se sa në 2003-shin, në 2004-ën apo në 2009-ën, pse dhe shkenca nuk ecën, nuk ndjek të njëjtin ritëm? Se kjo është dilema. Pse për shembull një vaksinë, pse për shembull për një vaksinë ne duhet presim një shtirje në kohë 12 deri në 18 muaj, ndërkohë që këtu janë bërë eksperimente me lëndën, me materien e zezë, ku janë arritur të përthyet edhe dimensioni i hapësirës dhe kohës, kur janë arritur shpejtësi shumë herë më të mëdha në kushte eksperimentale, është arritur shpejtësia e lëvizjes dritës. Pra si ka mundësi që shkenca nuk i përshtatet dot kësaj situate të re? Kjo e para njerë që është hera e parë që ky virus infekton njerëzit, pra është një virus i ri, dhe në këtë mënyrë ka nevojë që dhe të studiohet, por nga ana tjetër, ndërveprimet midis njerëzve janë shumë të mëdha, nuk janë siç ka qenë më përpara dhe padyshim edhe mënyra e transmetimit është shumë e shpejtë. Mos flasim pastaj edhe për shkallën e shumëzimit që përsërish një shkallë e shpejtë, po nëse krahasojmë për shembull me fruthi nuk është aq e shpejtë. Ka nevojë që të krijojë atë imunitetin e vet që të mos bëhet më aq i rrezikshëm saç ishte në fillim.
edhe unë kam ato, po themi, hezitimet e mia. Në fakt, nëse shikojmë se çfarë është bërë për sa i përket SARS-it dhe zbulimit të vaksinës, pati një ngecje, pati një entuziazëm të shkencëtarëve në atë kohë, u punua shumë dhe pastaj pati një ngecje. Dhe ndoshta edhe nuk është investuar në mënyrë të vazhdueshme për sa i përket kërkimit shkencor dhe gjetjes edhe intensifikimit të punës nga shumë grupe shkencore për zbuluar një vaksinë që ndoshta edhe do të ndihmonte në kohët e sotme, në momentin që jemi tani. Ka shumë diskutime, a ka dështuar shkenca për sa i përket COVID-19 dhe ku jemi. Padyshim, duke patur parasysh se çfarë resurses ka, në çfarë kapacitetesh që është shkenca sot dhe bota sot dhe teknologjia, pritesh një reagim shumë më i mirë dhe nuk pavarësisht se po të lexosh libra. Unë kam lexuar një libër interesant në fakt që tregon gjithë historinë e epidemisë së gripit të 1918-s dhe autorit, nuk më kujtohet emri tani, e kam në shtëpi, po nuk tani më erdhi në moment për ta thënë. Autorit ju desh 7 vjet për të shkruar atë libër, e shtoi sepse dilnin edhe raste të reja që ai donte me epidemi të ngjashme dhe pyetja që bëntin ato ishte kur do të jetë epidemia e radhës. Pra, ka qenë gjithmonë një shqetësim ndërmjet shkencëtarëve që mënyrën se si jetohet, me mënyrën se si impaktin që ka njeriu edhe në natyrë dhe gjithë ndryshimet e ndryshme që kanë ndodhur për shkak edhe të njeriut, do të sillnin një epidemi të ngjashme si kjo që kemi sot. Zotja Gjebrea, që të huka për të lidhen pak me të pak grepin tek politika, tek profesioni juaj i dyti adaptuar në jetë profesionale. Po shikoja sot mbledhjen e komitetit teknik që drejtohet nga ministri i shëndetësisë. Aty janë disa prej temi personaliteteve cilat kanë folur gjatë këtyre 8 javëve, apo gati 10 javëve. Megjithatë, ka personalitete të tjera cilat i kam zbuluar unë rrugës, po flas në kuptimin që njerëz që kanë investuar në karrierën e tyre. Po le të themi, po ju përmend dhe ju. Po përmend profesor e Temrukun. Ka pasur profesor tjerë apo profesoresha tjera të njohura. Kam patur mjek epidemiolog shumë të mirë, shumë të zotë në program, që më kanë folur me shumë kompetencë për sa i përket koronavirusit, megjithëse ishte një virus i panjohur. Këta nuk ju kam parë gjithve ju në këtë komitetin teknik. Le të themi, Shqipëria mund të bëj për veten e saj dhe për popullatën e saj, bëjt veten dhe të shikoj të reformoj qoftë temi investimi shtetëror tek mendimi shkencor, qoftë dhe faktin që në komitetet tilla teknike, në një moment caktuar duhet mbyllur syt, duhet mbyllur hunda, duhet mos parë ngjyra dhe aroma e kundërshtarit apo e rivalit tënd, qoftë politik apo profesional. Dhe në një moment tillë duhet mlidhen gjithë në tavolinë, aty ku janë dhe aty ku s'janë, të mlidhen gjithë tavolinë për të marrë dhe për të konkluduar mendimet më të mira? Po e nis nga mendimi shkencor, pastaj duhet folur për investimin në shtetin publik, duhet folur për faktin që situata tilla nuk duhet na kapin më të papërgatitur, ne për fat patëm një kurb shumë të ulët infektimeve etj, fal izolimit dhe distancimit social, se kjo le të themi ishte ilaçi vetëm, kura e vetme e këtij virusi që u gjet që në fillim. Por të themi, nëse shumë të smurë të kishin shkuar në spitalet COVID-1, COVID-2, themi situata do kishte qenë shumë më e komplikuar se sa kaq. Pra përveç investimit në shëndetësi që mendoj që duhet jetë primar tashmë, po mendoj tek mendimi shkencor, mendoj që gjithë te ai komiteti shkencor, un kam shumë respekt për Ogertën dhe për mënyrën si ajo ka drejtuar punën organizative gjatë kësaj kohe, por do kisha dashur të shikoja personalitete të vërteta të gjitha krave, të gjitha moshave, të gjitha profesioneve që të ishin pjesë e atij paneli shumë të nderuar ndërkohë, po që mund të ishte edhe shumë më i gjerë se sa aq. Po e kuptoj atë, në fakt bashkohem me mendimin tuaj që padyshim Shqipëria ka kapacitete në fushën shkencore nga të gjitha drejtimet.
por jam e bindur që grupi teknik ka ekspert shumë të zotë. Mua më është dashur në fakt gjatë kohës që jam marrë dhe me punë kërkimore që të kem bashkëpunim me shumë mjek, qoftë nga Instituti i Shëndetit Publik apo dhe me Spitali i Sëmundjeve Infektive, dhe më besoni që nuk ka asnjë dallim nga mjekët e tjerë po aq të zotë që punojnë jashtë vendit, dhe kam shumë besim te kapacitetet që kanë, duke padyshim komplementuar edhe ministrin e shëndetësisë me gjithë stafin e vet, që punën e jashtëzakonshme që ka bërë nuk është e kollajshme. Le të kujtojmë vetëm 2 javët e para të momentit që ne, ditën e parë që ne patëm rastin e parë me SARS-CoV-2 dhe gjatë 2 javëve të parë se çfarë paniku dhe ankthi mbizotronte tek njerëzit dhe se sa me qetësi u menaxhua kjo situatë, sigurisht fal edhe profesionizmit që vjen nga grupi i ekspertëve. Gjithsesi, në raste të tilla formatet janë të kufizuara dhe kështu që mendoj që është e pamundur që të ketë një përfshirje më të gjerë edhe sikurse në çdo fushë. Po, vetëm për një fakt që sa për kujtesë, ju përgjigjen thirrjes 5 deputet mjek të mazhorancës, po ndërkohë asnjë nga opozita. Gjithsesi, në këtë mes tash ka përgjegjësinë e vetë në mazhoranca, e cila duhet t'i kishte thirrur dhe duhet t'i kishte bërë më shumë që t'i kishte ata në gjirin e tyre, qoftë për një mendim që ndoshta mund duket që dikush e bën thjesht për arsye politike, për të goditur politikisht, por ka vende të caktuara të cilat paguajnë njerëz vetëm për të thënë mendimin e kundërt, vetëm për të thënë mendimin e kundërt, vetëm për të një mendim thjesht për ta patur si alternativë edhe nëse ajo nuk ka baza. Elona Gjebrea, unë të falenderoj shumë që ishe me mua sonte, ishe kënaqësi. Faleminderit juve. Elona Gjebrea, një doktore shkencave, përsa i përket pikërisht fushës aerobiologjisë, përveç funksioneve të saj politike dhe shtetërore, specialistë zëri cilëve në fakt duhet të dëgjoj, është dëgjuar, po duhet dëgjoj më shumë në këtë periudhë krize të madhe globale, ku dhe Shqipëria kishte pjesën e saj modeste. Rrësori kthehet sërish të hënën në orën 21. Deri atëherë nga unë Sokol Balla, natën e mirë. Pretendoj që jam më socialiste, zoti Bushati, nuk do ta kisha votuar unë i pari nëse kjo marrëveshje ose kjo marrëveshje koncesionare do të sillte një monopol. Përkundërzi shkatron një monopol. Dhe ajo që sjell është ulë çmimet e hidrokarburëve për qytetarët e nderuar të vendit tim. Dhe që ta sqarojmë një herë për gjithmonë, partneritetet publike e private janë e ardhmja e çdo lloj investimi në dobi të interesit qytetarëve. Mua më vjen keq që zoti Bushati ishte i painformuar, parimet kryesore të një partie social-demokrate europiane janë parimet e luftës kundër monopoleve. Vendi i Shqipërisë ka iniciuar prej disa muajsh një proces impeachment, shkarkimit të presidentit të Republikës, për shkak të vonesave që krijuan edhe për shkak të pandemisë nuk mundi ta ushtronte normalisht të procedurën dhe kemi zgjatur mandatin e Komisionit Hetimor Parlamentar deri në fund të këtij sesioni. Në datë 21-22 qershor do të kemi dhe opinionin final të Venecias për disa çështje që kemi çuar për të qartësuar në Venecie. Për lidhur me çështjen dvorani, unë do t'i këshilloja presidentit që të heqë dorë nga kjo histori, konferencas për shtyp, letra e tjera me radhë, që kanë të bëjnë me këto institucione. Ne jemi në një fazë që gjitha institucionet e reja drejtësisë janë krijuar. Pas reformës drejtësi prej vitit 2016, politikanët duhet të heshtin dhe duhet flasit drejtësia. Në këtë betejë kemi një komandant që është kryeministri, 61 kryetarët e bashkive në prapavi. Kush e bëri mirë këtë punë, ja pa hajrin, kush sfidoi komandën e përgjithshme në këtë betejë, siç ndodhi në Shkodër, ja pa problematikën. Dhe them që e kemi menaxhuar me shumë dinjitet, larg të qenit perfekt. Unë çdo ditë zbuloj raste që duhen ndihmuar dhe duhen ndjekur, por ama ka qenë ndoshta operacioni më i madh i solidaritetit.